Jo, nuk është të rrinë gullë para televizorit për parë që parë do të ndodhi, sepse me ndoj që në thel drama është konsumuar, të dyja palët kanë arritur në një pikë ku vetëm mund të shtojnë pakat elementin e Big Brotherit kësaj që po ndodhë, elementi që na pëlqen neve gjithë shqiptarë, që elementi sportiv i agresivitetit, ndoshta i asaj dhunës që rrinë në horizont pa u shkarkuar asnjëherë. Por mendoj që në thel ky është një problem që nuk do të zgjidhet aty. Është një problem që do të kalojë domosdoshmërisht nga gjykata, të cilat çfarëdo që të jetë ajo që do të ndodhi atë ditë, është njëra palë që do të jetë e pakënaqur. Mund të jetë skenari që dyja praktikisht janë, domethënë ose njëra do ta mbajë Selin, ose tjetra do ta marrë, do ta pushtojë Godinën. Në të gjitha rastet Godinën. Domethënë më çip Godina, se aty ka shkuar muhabeti te Godina. Patjetër, po Godina është simbolike, ëh, sepse nuk është se marrja e Godinës ta zgjidh problemin juridik për raport me partinë. Kështu që është e qartë që ajo palë që do të jetë e pakënaqshme pasaj dy zgjedhje ka, do të shkojë në gjykatë dhe në sfond është gjithmonë edhe ideja e krijimit një force tre politike pasaj e shkëputjes së njërës pjesës së tjetrës pastaj nga partia demokratike. Për të marrë një shembull që ti e ke për zemër se e një mirë edhe Bastia, një burg bosh ishte Godin bosh. Po simbolika ishte aq e fuqishme sa çoi në përmbysjen e mbretit në Francë. Po patjetër, gjitha këto raste, protestat e lloj janë simbolike, domethënë edhe vendet e pushtetit janë një lloj heterotopie, domethënë është një moment në cilin ti presupozon pushtetin të mishëruar aty. Dhe marrja e Selijes simbolizon edhe pushtetin në Partinë Demokratike. Por është e qartë që pushteti në ditët e sotme ngrihet mbi baza juridike, jo mbi baza themi force. Force për ta mbajtur ose force për ta marrë. Është një çështje që nuk ka ku të shkojë, do kalojë domosdoshmërisht nga gjykata, qoftë në nismën e njërës palë, qoftë të tjetrës. Ajo pjesa humoristike do të jetë këtu që gjykatat janë sulmuar vazhdimisht sistemi drejtësisë dhe gjykatat janë sulmuar vazhdimisht nga të dyja palët.